Magazinën informative Imazhi ditës. Në fillim kryelajmërimet. Presidenti Osmani shkarkon kryetarën e KQZ-s Valdete Daka, emron kryesues Kreshnik Radoniqin. Dënohet me një vit burgim kryetari komunës së Istokut Haki Rugova. Kryetari i kuvendit Glauko Njufsa flet për dialogun. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani e ka shkarkuar Valdete Dakën nga pozita e kryetarës së KQZ-s. Në vendimin e presidentës thuhet se kryesuesja e KQZ-s Valdete Daka me veprimet e saj gjatë procesit të zgjedhjeve të parakoshme të 14 shkurti 2021 ka cenuar pavarësinë dhe integritetin e KQZ-s. Tutje në vendim thuhet se kryesuesja e KQZ-s në shumë raste nuk ka arritur të jetë force pavarur ndaj polarizimeve politike, duke pamundsuar balancën e nevojshme. Menjëherë pas shkarkimit të Dakës, Osmani ka emëruar gjyqtarin e gjykatës së apelit, Kreshnik Radoniqi, si kryesues të ri të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Shumë organizata të shoqërisë civile kundërshtojnë vendimin e presidentes Vjosa Osmani Sadriu për shkarkimin e kryetarës së KQZ-s Valdete Daka. 11 organizata joqeveritare vlerësojnë se ky vendim është i motivuar politikisht si rezultati ndrimit të pushtetit në Kosovë pas zgjedhjeve të fundit. Gjithashtu marrja e këtij vendimi në prag të shpalljes së datës së zgjedhjeve lokale sipas këtyre organizatave përmban ndikim të drejtpërdrejtë në pavarësinë, integritetin dhe mbarvojtjen e punës së KQZ-s në organizimin dhe administrimin e atyre zgjedhjeve. Ndrojmë temë, është shpallur aktgjykimin ndaj kryetarit të Istokut Haki Rugova. Gjykata ka marrë vendim që ai të dënohet me një vit burgim efektiv. Ky vendim hyn në fuqi pasi vendimi të bëhet i plot fuqishëm. Po ashtu zyrtarit të lartë të LDK-s do t'i ndalohet ushtrimi i funksioneve publike në kozgjatje prej një viti pasi të kryej dënimin me burg. Haki Rugova akuzohet në cilësinë e kryetarit komunës së Istokut se kanë ushkruar kontratë me kompaninë e vllaut të tij Makon për ndërtimin e kanalizimit për fshatrat Sërs dhe Ljubosht në vlerë prej 289.000 euro. Akt akuza kundër Rugovës ishte ngritur në mars të vitit 2018, ndërsa procesi gjyqësor zgjati më shumë se 3 vjet. Kryetari i trupit gjykues në rastin e Rugovës ishte gjykuasi Sami Sharagjiu, ndërsa akt akuzën e ka përfaqësuar prokurori Aliuka. Gjykata themelore në Prishtinë ka aprovuar kërkesat për hedhje të akt akuzës për korrupsion kundër ministrit aktual të mjedisit Libun Aliu dhe të akuzuarve të tjerë Ardiano Luri, Zejnula Regjepi, Nazife Krasniqi, Batije Uka dhe Mimoza Berisha Prestreshi. Vendimin për hedhje në akt akuzës e ka marrë kryetari i trupit gjykues Alban Ajvazi. Lajmin e ka konfirmuar gjykata themelore e Prishtinës. Ndaj ministrit Aliu rëndonin akuzat për keqpëdorim të pozitës apo autoritetit zyrtar gjatë kohës kur ai ushtronte detyrën e drejtorit të urbanizmit në komunën e Prishtinës. Në këtë akt akuz, krahas Libun Aliut për keqpëdorim të pozitës apo autoritetit zyrtar akuzohen edhe Ardiano Luri, Zejnula Regjepi, Nazife Krasniqi, Batije Uka dhe Mimoza Berisha Prestreshi. Ministrja e Drejtësisë Albulena Haxhiu ka deklaruar që nesër me 15 qershor do të finalizohet drafti i parë i koncept dokumentit të vettingut në drejtësi. Haxhiu ka thënë se për të ndërtuar konsensus rreth kësaj çështje ka ftuar në takime të ndara përfaqësuesit e opozitës. Reforma më e madhe në sistemin e drejtësisë do të jetë vettingu në sistemin e drejtësisë. Për çka unë besoj që është shumë i rëndësishëm konsensusi brenda kuvendit Kosovës, për çka si ministre e drejtësisë i kam ftuar subjektet opozitare, madje edhe majorancën, për takime të veçanta, për ta grupin parlamentar që është përballë meje, sepse besojmë që edhe roli i grupit parlamentar të vetëvendosjes është jashtëzakonisht i rëndësishëm në këtë drejtim, por jo vetëm. Prandaj kam ftuar edhe opozitën në takime të ndara, në mënyrë që
të flasim për ndërtimin në një konsensus në raport me vetingu në sistemin e drejtësisë, për çka Ministria e Drejtësisë është duke punuar shumë. Dhe besojmë që është një reformë shumë e rëndësishme për çka duhet bashkarisht të flasim dhe ta mbështesim. Vetëm lejoni t'ju njoftoj që më 15 qershor, gjithsesi nesër, finalizohet drafti i parë i koncept dokumentit. Pra, i kemi dhënë rëndësi shumë të madhe, prandaj nesër do të finalizohet drafti i parë i koncept dokumentit për vetingu në sistemin e drejtësisë. Kryeministri i Kosovës, Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić, takohen nesër në Bruxelles në kuadër të dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Ky është takimi i parë ndërmjet tyre, pasi dialogu ishte ndërprerë si pasojë e zhvillimeve politike në Kosovë, cilat quan në formimin e qeverisë së re që drejtohet nga Albin Kurti. Ende nuk dihen temat që do të diskutohen, ndërsa zyrtarët evropian janë shprehur optimist se pjesëmarrësit në dialog do të tregojnë frymë konstruktive. Kryeministri Kurti ka thënë se ky takim nuk është vazhdimsi e dialogut kaluar, por është fillimi një procesi të ri me parime të qarta nga ana e Kosovës. Për dialogun, foli sot edhe kryetari i Kuvendit të Kosovës, Glauko Njufsa, i cili deklaroi se në Bruxelles nuk do të diskutohet për çështje të brendshme. Ai tha se liberalizimi i vizave nuk është i lidhur me krijimin e asociacionit, duke ju kundërpërgjigjur kështu raportuesës për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon. Doli para gazetarve për herë të parë që nga pranimi i detyrës si kryetar Kuvendi, Krye parlamentari Glauko Njufsa tha se këtë e bën për të rregulluar raportet me mediat. Kove të fundit kom dëgju disa thashëtheme. Thashëtheme të janë që për dëni mu i dhu me mu. Kështu që unë dola për me i përmirësu relacionet mardhënjet me juve. Në foltorën e kryesis, Konjusa shpreti bindur se në takimin e së martës në Bruxelles, kryeministri Albin Kurti do të përfaqësoj dignitet shën vendimin qytetar të 14 shkurtit. E substanciale është që Kosova, Republika e Kosovës, tjetë shtet i njohur dhe i pranuar nga Serbia. Që Aleksandar Vučići të pranoj realitetin e ri në Kosovë. Konjufsa theksoj se realiteti i ri qeverisët nga njerës që nuk bëjnë kompromise duke i hapur temat e brendshme të Kosovës, derisa folje edhe për mundësinë e krijimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Vetë faktin që gjykata jonë kushtetuese ka thënë se një marrëveshje e tillë e Brukselit i cënon fundament frymën e kushtetutës tonë, kjo është shumë e rrezikshme nëse rihapet. Pra, institucionet tona duhet të mbajnë qëndrimin që kjo është çështje e mbyllur. Konjuca ju kundër përgjigje dhe raportuesës për Kosovën Viola von Kramon duke thënë se në asnjë mënyrë procesi dialogut nuk duhet të lidhet me liberalizimin e vizave. Në anën tjetër, kryesia e kuvendit ka caktuar seancën e re për të enjtën. Diskutime të gjata e me përplasje zhvilluan edhe deputetët e Kuvendit Kosovës, aty ku me kërkesë të PDK-s u zhvillua debati për gjendjen ekonomike në kohë pandemie. Megjithatë, rezoluta e propozuar nga Partia Demokratike nuk doli fare në votim, meq e njëjta u la për javën e ardhshme në tentim të arritjes së një konsensusi të gjerë brenda Kuvendit. Gjendja ekonomike si shkak i pandemisë COVID-19 ishte tema që mlodhi ligjvënësit. Deputetët opozitarë akuzuan qeverinë drejtuar nga kryeministri Albin Kurti se nuk po bën asgjë për të shpëtuar bizneset që po falimentojnë. Se qeveria Kosovës ka morë më së paku seriozisht çështjen e ekonomisë, dëshmon më së miri aprovimi i vetëm një pakuje emergjente. Të shikojmë për te Kosovës. Të gjitha shtetet e rajonit kanë ndërmorë veprime konkrete me pako ekonomike nga dy e me shumë. Nuk ka masë ekonomike cila efektet e saj do t'i kryon të më njëherë pas një muaj e 10 dite. Më lejoni t'ju them që qeveria Kurti ka marë mandatin, qeveria e dytë Kurti, me 22 mars. Dhe si mund ju të krenoheni me progresin ekonomik?
Qytetarët nuk harrojnë që vetëvendosja ishte ajo që blokoi dhe muaj të tërë projektligjin për rimkembje ekonomike, ku si pas jush ishte një projektligj i palogjikshëm dhe i rrezikshëm. Këto deklarime i kundërshtoi vetëvendosje. Prap ke kërkesat të cilat janë paushale, i njëjta logjikë, i njëjti format i veprimit përveç se tash po ndryshon qeveria. Ministri i Financave paralajmëroi se së shpejti në kuvend bashkë me rishikimin e buxhetit do të jetë edhe pakoja për rimëkëmbje ekonomike. Keni besim, keni edhe pak durim, edhe shumë shpejt do të jemi para jush këtu dhe do ta prezantojmë edhe buxhetin e rishikuar, edhe pakon e rimëkëmbjes ekonomike. Rezoluta e propozuar nga PDK-ja mbeti që do votohet në seancën e radhës pas një konsensusi me të gjitha partitë parlamentare. Para këtij debati parlamentar, deputetët miratuan projektligjin për ndryshimin e plotësimin e ligjit për përgjegjësitë disiplinore të gjyqtarëve e prokurorëve, derisa ministri Albulena Haxhiu ka bërë të ditur se të martën finalizohet drafti i parë i koncept dokumentit për vettingun në drejtësi. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka bërë të ditur se në 24 orët e fundit me virusin COVID-19 kanë rezultuar 5 persona. Bëhet e ditur se janë kryer 1493 testime, ndërsa nuk është shënuar asnjë rast i vdekjes. Sot janë shëruar 94 qytetarë, ndërsa numri i përgjithshëm i të shëruarëve është 104988. Në total numri i rasteve aktive është 345. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike vazhdon të inkurajojë qytetarët që të mbajnë maskat, të respektojnë distancën dhe të kujdesen për higjienën. Në Kosovë, gjatë kësaj jave, do të filloj vaksinimi masiv i qytetarve kundër COVID-19. Koordinatori i Qendrës së Vaksinimit në Prishtinë, Niman Bardhi, në një konferencë për media, ka bërë të ditur se të hënën në nivel vendi vaksinën e kanë marë 1680 persona. Aktualisht, deri në këtë çast që ne raportojmë, kemi 287 të vaksinuar në sallën qytetore, ndërsa në nivel vendi kemi rreth 1680 persona. Nëse i referohemi totalit të përgjithshëm deri në këtë çast, në nivel vendi nga fillimi deri më tani, kemi rreth 101100 vaksinime të realizuara në tërë Republikën e Kosovës. Kjo është gjendja aktuale sa i përket procesit të vaksinimit në vendin tonë. Lidhur me kategorizimin e tyre vendos Komiteti për Imunizim të Popullatës, e drejta e qytetarit është që duhet të aplikuar, ndërsa çështja e zbatimit të vaksinimit varet mbi bazën e vendimit që merr Komiteti për Imunizim të Popullatës. Ndërkohë, përfaqësuesit e komunës së Prishtinës thonë se i kanë bërë të gjitha përgatitjet për fillimin e vaksinimit masiv. Nën kryetari Muhedin Nushi thotë se janë 18 ekipe mjekësore që do të shpërndahen nëpër qendrat e mjekësisë familjare. Jemi praktikisht me 5 ekipe çdo ditë prezent në vaksinimin e qytetarëve. Nëse pyetet komuna Prishtinës për vaksinim masiv, ne jemi plotësisht të gatshëm. Absolut të gatshëm, edhe jemi në gjendje që deri në 2000 vaksina gjatë ditës, të vaksinojmë deri në 2000 qytetarë gjatë ditës, pa marrë parasysh, a do të ketë decentralizim të vaksinimeve, do me thonë, a do të ketë decentralizim të qendrave të vaksinimit, nëse qeveria vendosni që t'i shpërndajmë në përlagje, përshka veç jemi të pregatitur me 5 qendrat të mjekësisë familjare, për vaksinim të qytetarëve, ose qeveria merë vendim që vetëm e një vend, aty ku tashmo i për në vakcinat, të funksionon vaksinimi masiv. 18 ekipe i kemi të pregatitura komplet për vaksinim masiv, cili po besoj pritet shumë shpejt të funksionalizohet. Në 22 vjetorin e ditës së çlirimit të Drenasit është përuruar shtatorja e mjekut të UÇK-s Dr. Hafir Shala. Shtatorja është e vendosur në oborin e qendrës kryesore të mjekësisë familjare, e cila mban emrin e Hafir Shalës në Drenas, ndërsa në përurim ka marrë pjesë edhe presidentja e vendit Vjosa Osmani dhe kryetari i komunës së Drenasit Ramiz Ladrosi. Mjeku i UÇK-s Hafir Shala, 23 vjet më parë, është dukur në rrethana të panjohura dhe nga ajo kohë nuk dihet asgjë për fatin e tij. Ndrojmë temë, 2 milion euro do t'i investoj Bashkimi Evropian në rindërtimin e 14 shtëpive në Janjev, në mënyrë që të ruhet trashëgimia kulturore. Njoftimin e dha në vizitën që i bëri këtij fshati shefi i BE-s në Kosovë. Në këmbë jam mosyu kishës së Janjevës.
E shefi BE-s në Kosovë, Toma Synjog, me diplomate ministra kosovar, vizituan edhe xhamin e fshatit. Këto objekte dhe disa shtëpi pritet të jenë pjesë e planit për investimin 2 milionësh të BE-s në trashëgimin e Janjevës. Por trashëgimia nuk doli të jetë problemi kryesor i Janjevasve. Ne kemi ndim nga Kroacia, por na duhet ndim nga të gjithë. Vizitojnë ilaxhin e rombëve dhe e shihni tmerrin ku jetojnë. Ka mungesë të ujit e rrugë ku nuk mund të kalonin. Rreth 600 kroat jetojnë këtu dhe shumica janë të papunë. Jam këtu më shumë se 3 dekada dhe jam dëshmitari shumë gjërave që ka ndodhur. Ka potencial ky vend, por duhet të punojmë fort për të ardhmen. Të nderuar shikues, vazhdoj me lajmet nga bota. Kreu i NATO-s u ka bërë thirrje anëtarëve të përgjigjen ndikimit të Kinës në nisjen e samitit të rëndësishëm në të cilin do të kthehet mbështetja amerikane për aleancën ushtarake perëndimore. Udhëhecit e NATO-s pas takimit të sotëm në Belgjik pritet të lëshojë një deklaratë të përbashkët në të cilën Kina do të cilësohet si një rrezik sigurie. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg ka deklaruar se samiti është një moment i rëndësishëm për aleancën. Ai ka thënë se Kina po i afrohet NATO-s sa i përket aftësive të saj ekonomike, ushtarake dhe teknologjike. Ky vlerësim u përsërit edhe nga kryeministri britanik Boris Johnson, i cili ka thënë se ka nevojë për të menaxhuar sfidat e paraqitura nga Kina. Ky është takimi i parë i NATO-s ku merr pjesë edhe presidenti amerikan Joe Biden që nga marrja detyrës. Në vitet e fundit, aleanca është në tension pas debateve të liderve të saj për qëllimin dhe financimin e aleancës. Tensionet u rritën gjatë presidencës së Donald Trumpit, i cili u ankua për kontributet financiare të vendit të tij në aleancë dhe vuri vazhdimisht në dyshim angazhimin e Shteteve të Bashkuara për të mbrojtur partnerët evropian. Por në të kundërtën, pasardhësi i tij Biden është përpjekur të ripohojë mbështetjen amerikane për aleancën 72 vjeçare. Të dielën sekretari i shtëpisë së bardhë për sigurinë kombëtare Jake Sullivan ka thënë se bisedimet e NATO-s do të përqendrohen në sigurinë kolektive duke përfshirë qëndrimin përballë Kinës dhe fuqizimin e saj të shpejtë ushtarak. Ndryshimi i klimës, siguria kibernetike, Rusia dhe tërheqja e forcave të NATO-s nga Afganistani do të jenë gjithashtu tema në rendin e ditës. Betohet kryeministri i ri i Izraelit duke i dhënë kështu fund kontrollit 12 vjeçar të Netanyahut në pushtet. Naftali Bennett u betua si kryeministri i ri i Izraelit të dielën pasi u votua ngushtë me vetëm 60 vota kundrejt 59. Fitoria e tij përfundon një kontroll 12 vjeçar të pushtetit nga ish kryeministri Benjamin Netanyahu, që është më i gjati në historinë e vendit. Pas 4 palë zgjedhjeve në 2 vjet, qeveria e ardhshme e Bennett thyen bllokadën e gjatë politike në koalicionin më interesant që Izraeli ka parë ndonjëherë, duke përfshirë partinë e parë arabe që ka shërbyer në qeveri. Në fjalimin e tij para votimit në Kneset, Bennett bëri thirrje për unitet. Dyherë në historinë kemi humbur adhëjum pikërisht sepse udhëhecit e atij brezi nuk ishin në gjendje të ulishin me njëri tjetrin dhe të bënin kompromis, pra secili kishte të drejtë, por përkundër kësaj ata doxhën shtëpinë e tyre, ka thënë Bennett, duke shtuar se ai është krenar për aftësinë për të ulur së bashku me njerëz me pikpamje shumë të ndryshme. Bennett u bë kryeministër si udhëheqës i partisë së djathtë Yamina me vetëm 7 vende në parlamentin e Izraelit, duke e bërë atë të vetmin kryeministër në historinë e vendit me një fraksion kaq të vogël. Megjithatë, ai do të jetë kryeministër deri në shtator të vitit 2023 si pjesë e marrëveshjes për ndarjen e pushtetit, pastaj do t'ia dorëzojë atë Yair Lapid, kreut të qendrës Yesh Atid për 2 vjet të tjera. Në të kundërtën, partia Likud e Netanyahut fitoi 30 vende në zgjedhjet e marsit. Edhe një herë, megjithatë, Netanyahu nuk mundi të krijonte një koalicion qeverisës me shumicën e Knesetit. Gjatë debatit për para betimit, Netanyahu kishte sulmuar koalicionin duke e quajtur atë një qeveri të dobët dhe të rrezikshme. Duke paralajmëruar se qeveria e re nuk do t'i bëj ball Iranit, Netanyahu paralajmëroi rivalet e tij të brendshëm dhe armiqt e jashtëm se partia e tij do të kthehet së shpejti.
Të nderuar shikues, para se ta përfundojmë këtë edicion të magazinës informative Imazhi Ditës, dua t'ju bëj me dije edhe një lajm që sapo erdhi nga Partia Demokratike e Kosovës, e cila përmes një njoftimi për media ka bërë të ditur që do të ketë një konferencë të jashtëzakonshme diku në orën 17:30, me çrast pritet të deklarohet edhe për shkarkimin e kryetarës së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, zonjës Valdete Doaka. Ju vazhdoni të qëndroni me RTK, tani miru pafshim.